Pas muajit të mëshirës dhe sakrificës, nesër festohet festa e Fitër Bajramit. Andaj si zakonisht miftiu i Kosovës Naim Tërnava dha mesazhin e tij para mediave. Tërnava u shpreh se besimtarët musliman krenare faqebardh do të festojnë Bajramin pranë familjeve të tyre. Në këtë natë të madhe, në vigjilje të festës së Fitër Bajramit, lusim Zotin për mirësi, begati, paqe, harmoni, larg zënkave, konflikteve, sherrëve, egove të dynjas. Duke uruar e përgëzuar, lutem që në familjet tona festa e Fitër Bajramit të na sjellë ngrohtësi, dashuri, harmoni e lumturi. E përveç urimit për Bajram nga Bashkësia Islame e Kosovës, miftiu pati një porosi për të gjithë qytetarët e Kosovës. Braktisja e vendit nuk është zgjidhje e duhur, sidomos nga të rinj dhe ekspertët tanë. Jeta në këtë botë nuk e ka qëllim emision vetëm anën materiale. Dashtë Zoti që vendin me angazhimin tonë të bëhet vend ku jetohet e punohet me dinitet. Në të gjitha xhamit e Kosovës, falja Bajramit do të nisë në ora 6:23 minuta.